e fundit më pika. Si cigaren e fundit më pike, si cigaren e fundit dhe ike ti. Mirë, ne kemi këtu një artiste që ishte një konkurrencë shumë të fortë, natyrisht një yll siç është Mirje Bra. Përshëndetje dhe urime për çmimin. Përshëndetje dhe faleminderit shumë. Nga ato në Bezbalat, kujt i tremshe më shumë t'rëgo drejtën? Vallai kërkuina. Ku ke Naimin? Naimin është tu përgatit studion e Odeonit në fazën finale për ri fillimin e sezonit 3. Kështu që aju detyru me vazhdu me punu me punëtor, e unë me arë me marë një qmim, po ja dërgojnë shpe. E ka parë Naimi, ta urojt, dërgojnë një SMS dhe tani? Po, ma dërgojnë SMS-in, por që kështu alo fizikisht jemi pa, do të afesojnë pasaj. Bigu, duke qenë që ti ke qenë moderatore dhe vitën më pare, Bigu, qëfar note je për prezentim? Veqë, pse arsyën, se për një ma kur ka shumë artist në salë, në publik, do me thonë, din ka njare me ungri atmosfera, e Bigu ke ajo që e shkrio atmosferën. E duke si gjithmonë yllë dhe bukur, a kush është kujdesur? Tash do t'jap një informacion ekstra për këtë mbrëmje të Zhurma Show-t. Unë sot edhe kam ndru imidjin, e kam ndru stylingun, i kam shkurtu flokt, edhe fustanin e kum vesh, një fustan që kum vesh para 17 viteve, për një arsye me të regu që edhe para 17 viteve kam qenë kogja në formë dhe moderne. Kjo keni thumbë. Ne të rëmë gjithmonë t'jesh në formë, si që din të jesh ti edhe suksese. Pa pas të thirë në me asken, do me thonë, por letë me gjithatë me, si me thonë, me knashtin matë madhe, ju them vajzave të reja që ta kenë kujdesin, sepse pamja e jashtme do të thëtë dhe ka shumë rëndësi. Dhe mos i frigohet kush as një herë vitit në cilin është, po leta jeton atë, dhe ta shijon deri në maksimum. E morët vesh, Miria thot kështu. E zgjodha fustanin e para 17 viteve dhe besoj që kogja mirë pom. Super mirë, faleminderit shumë, suksese. Juve suksese Zhurma Show, Ziko TV-s, veç që e kene, faleminderit.